Në UEFA, në FIFA, pas pavarësisë të Kosovës, gëzim atë madh, sidomos për neve sportista, nuk kena përjetu. Kështu që e dim se unë jam një gjenerat që kum pas fatin me lujt edhe arave dhe pak në Evropë. Kështu që sot më kujtohen ato ditë se çfarë sakrifice kena bu, so shumë mund kena jep veç me mojtë futbollin gjallë. Sigurisht që kena pas edhe përkraje, se tash mundet edhe Beka e mundet Tahiri me tregu se pse, edhe pse s'kemi qenë atë pranum, i kena pas regjistrimet, fazat, për shembull, kohore, me data, kemi pas delegat, kemi pas trenera profesional. Unë e përmena ma heret, e ndrova një ekip një ekipës, më duket pe Besionës, di ku shkova, isha afati fundit di në ora 12, në qofë se të kalon afati, atëherë s'ke mujtë mu regjistrua, edhe pse si na konë pranuma, po kupton? Ju në konë do nene Ka që pas rregulla, po. Rregulla që Po përmeni zoti Haxhia të sistemin TMS, ato Kurse harroj se përmeni kjo aty te Molla Magjerve ka qenë federata, Bajram Neziri ka qenë sekretari i ndjeri, rryma u pat nal, me qiri u pata regjistru. Librezën, po edhe zëmqirin, apo kupton se kaloj ke afati, tash po du me thonë, çfarë sakrifice tash në përgjithësi, se tash do të mi përmen edhe ata njerëz që kanë mojtë futbollin gjallë, se ka pas shumë njerëz që e kanë do, për shembull, tollat prej familjes, me na organizu neve, tash na s'kena marrë me thonë tolla ku me diçka, por po du me thonë që i ndojke me na siguru udhëtimin. Gëzimi ma i madh i joni u konë përpara kur na bashkojshin në merë shumë kupën, unë e di me Flamurtarin, edhe thanë ndore kena një darkë, për neve u konë, adin, qa u konë, qa shumë e madhe, tash po du me thonë, me ditën e sodit, na jemi ngrit, kogja shumë, por so i përket cilësisë edhe disa ekipe, tash mos ti ma detajesht, duhet pak me posta ata të shpirtin luftarak, se unë e kanë i bëj të status në Facebook, që se don futbollin, e i ki me veç të paret, kur futbollist ke mu bu? Ato harrojen, që se ti menon veç a ka dolë rroga, edhe nuk, qatë fanil që e vesh, dush me sakrifiku, a ke nënshkru për qatë fanil? E more, se more, jepe maksimumin, për që ata po du me thonë që ka pas lojtore, përmendi edhe Bekimi, ka pas shumë lojtor që ka dhonë jetën për liri. Kemi shumë stadione që sot e mbajnë emrin e atyre me plot merit, apo kupton? Kemi pas për shembull frikë me shku me zhvillu një ndeshje, na kanë ndërprejke ndeshje, me njerë kemi shku improvizim, kemi luajt në një fushë tjetër, se kena nalë futbollin kur. Po du me thonë që gëzimat madh, sidomos, mas pavarësisë Kosovës, pranime në UEFA, FIFA, unë s'kum përjetu për veti. Okej. Liki, ku